Kemi pasur disa çuditëre në fakt, duhet thënë, kohëve të fundit, kemi pasur krimba edhe pesh fluturues, por kësaj herë do ndalemi në Turqi, ku është vënë re një fenomen shumë i pazakontë, ku një fermer teksa nxirrte vezët e bëra nga pula për t'i ngrënë për mëngjes, vuri re se disa prej tyre ishin me bisht. Ai u befasuar për këtë fakt, sikur si po i shihni edhe ju disa nga pamjet të cilat ne jemi duke treguar, dhe jo vetëm ai, por shumë të tjerë të cilët, sikur se ju po i shihni, janë çuditur nga kjo video, të cila është bërë virale, nga këto vezë të cilat kanë një bisht. Sipas mediave turke, fëmijët e personit e këtij tregtari, këtij fermeri në këtë zonë, kanë shkuar në mëngjes tek pula dhe kanë hasur, i kanë parë këto vezë të cilat kanë qenë ndryshe nga vezët më përpara. Gjë që nuk ju ka ndodhur herë tjetër, një në lidhje me vezën e cila është konsideruar si një vezë e jashtëzakonshme. Fermeri apo i zoti pulave deklaroi se i bëri një video në mënyrë që ta ruajë atë si një kujtim për t'ia treguar dhe të tjerëve. Komentet në rrjetet sociale kanë qenë nga më të ndryshmet që lidhur me hormonet e pulës, por edhe ata të cilët e kanë konsideruar këtë lloj veze, këto veze të cilat ai ka gjetur si një shenjë nga Zoti. Nuk i dihet, e përmendëm edhe në fillim që ka pasur raste të shumta të këtyre anomalive në fakt, që nga peshqit fluturues, krimbat fluturues, e tashmë tek vezët me bisht.